Kryeministri në detyrë Albin Kurti nga Davosi Zvicrës ka kërkuar që progresi demokratik i Kosovës të vlerësohet me statusin e vendit kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian. Ai këtë kërkesë ja ka bërë komisionerës së BE-s për zgjerim Marta Kos gjatë takimit që e ka zhvilluar në margjina të Forumit Ekonomik Botror. U diskutua mbi progresin ekonomik dhe avancimin demokratik të vendit, të cilat janë kyçe në rrugën tonë drejt Bashkimit Evropian. Raporti vendit i Komisionit Evropian për vitin 2025 dëshmoi se Kosova ka vazhduar progresin në integrimin evropian. Asnjë vend i Ballkanit Perëndimor nuk ka qenë më i përgatitur në momentin e marrjes së statusit të vendit kandidat. Andaj edhe progresi demokratik i Kosovës meriton të vlerësohet me këtë status. Sipas njoftimit, në takimin mes Kurtit dhe Kosit është diskutuar edhe për situatën gjeostrategjike, planin e rritjes të BE-s dhe për bashkëpunimin rajonal. Në Davos, kryeministri në detyrë ka takuar edhe ministrin e ekonomisë dhe industrisë të Estonisë, Erkki Keldo. Në qeveri kanë njoftuar se gjatë takimit është të vlerësuar mbështetja e Estonisë si anëtare e BE-s dhe e NATO-s për integrimin euroatlantik të Kosovës. Me Estoninë ndajmë realitetet të ngjashme të sigurisë dhe një përkushtim ndaj sovranitetit, demokracisë dhe qëndrueshmërisë. Në takim u bisedua për përvojën e suksesshme të Estonisë në fushën e teknologjisë dhe mundësitë për shkëmbimin e përvojave dhe thellimin e bashkëpunimit në shërbime digjitale, inovacion, infrastrukturë dhe energji. Në margjina të këtij forumi janë zhvilluar edhe diskutime në shtëpinë e Kosovës në Davos lidhur me sigurinë energjetike dhe inteligjencën artificiale.